Hapësirën e intervistës, ku ju uroj me njerë mirë sa ardhin, me një lidhje të drejt për drejt Skype, Zotit Genti Strazimiri, antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Mirë mbrëma dhe mirë sa erdhët, Zotit Strazimiri. Mirë mbrëma dhe mirë se u gjeta. Atër, do doja me njerë të flistim për atë që ka ndodhur gjatë sa jave në kuvent, në stallën e parlamentit, në kryesi, në formën e reagimit të opozitës, në një kohë që jeta parlamentare është bllokuar, cila do të jetë rruga e opozitës? Jeta parlamentare është bllokuar sepse Ilirama ka vendosur të asgjësoj parlamentin. Parlamenti nuk është thjesht një grumbull burrash dhe grash që mblidhen në një godinë të caktuar, por është ai grumbull burrash dhe grash të zgjedhur nga populli që mblidhen në një godinë të caktuar, të detyruar të zbatojnë kushtetutën e vendit, rregulloren e kuvendit dhe të ecin sipas disa rregullave, në mënyrë që veprimet që ata bëjnë të jenë legjitime, në mënyrë që ato të përfaqësojnë vullnetin e popullit. Në qoftë se nuk veprojnë në këtë mënyrë, ata janë të baras lefshëm me çdo grup burrash dhe grash, të mbledhur në një livat, të mbledhur në një lokal dasmash, që ne të liqesh apo në çfarë do lloj niveli tjetër. Opozita pikërisht këtë po përpiqet të bëjë, të ruaj parlamentarizmin në Shqipëri, të ruaj pluralizmin në Shqipëri. Gjë që garantohet vetëm duke ndjekur rregullat dhe ligjet në fuqi, ato që i garantojnë pakicës opozitës në parlament, të gjitha garancitë për të vepruar dhe për të shprehur mendimin e saj dhe mbi të gjitha parimin më të rëndësishëm të demokracisë, atë që është check and balance. Kontrollin parlamentar kundrejt qeverisë, veçanërisht në këto momente kur kemi një regjim tashmë të gjithë pushtetshëm që nuk pyet për gjithçka, ka detyrimin ta bëjë opozita e ka të drejtën e saj kushtetuese në bazën e 73 kushtetutës dhe sigurisht këtë nuk mund ta dorësoj. Përndryshe dorëzon lirit dhe drejta tona, por ndryshe dorëzon atë që është në thelb demokracia. Thonë këto që thash, të gjitha veprimet e zhvilluara në kuvend, të gjitha konfliktet që ka pasur në kuvend, kanë qenë e vetmja mënyrë që opozita të vazhdojë të ngrejë zërin e saj në mënyrë që parlamentit të rikthehet dhe të jetë më në fund përfaqësues i shqiptarëve, që të jetë më në fund përfaqësues i lirisë dhe i demokracisë, i ligjeve dhe mbi të gjitha i kushtetutës. Sakrifica e deputetëve të opozitës, siç e shihni, është sakrificë deri në ekstrem. Ata janë goxha burra dhe gra, të shkolluar, profesionistë, realizuar në fushat e tyre, të cilët po përballen trup me trup me një majorancë uzurpatore dhe një parti shtet që tashmë dita ditës është kthyer në një regjim. Mendoj që duhet i përkrahim që të gjithë, mendoj që secili prej nesh nuk duhet ta shohë si spektator nga televizori, po të kuptoj që atje po luftohet për liri dhe drejtat tona. Zoti Strazimiri, kriza në kuvend po konsiderohet si një investim i kryeministrit për të eliminuar opozitën. Po citoj këtu një shkrim të Armand Shkullakut, sipas të cilit strategjia e majorancës për të mos negociuar asnjë nga kërkesat minimale të opozitës dhe për të vazhduar sikur ajo të mos ekzistonte, po hedh në erë të vetmin institucion ku të paktën në letër mbi 700.000 qytetarë do duhet të përfaqësoheshin, pra pikërisht parlamentin. Apo ju fut majoranca, qeveria në një kurth ju si opozitë? Zonja Njuma, kjo situatë që shkruan zoti Shkullaku me shumë të drejtë ka 10 vjet që ekziston. Prej 10 vjetësh që ditën që Edi Rama ka bërë betimin si kryeminist në parlament, ju e mbani më 20 minuta e para të seancës kur po fliste si kryeminist, opozita u detyrua të lërë seancën për shkak se thanë nuk keni parë gjë akoma dhe filloi me kërcënimet. Ka 10 vjet që në atë parlament nuk zhvillohet më debat politik, nuk zhvillohen më seanca debati për ekonominë, seanca debati për ligjet e rëndësishme, për marrëveshjet e rëndësishme. Ka 10 vjet që në atë debat, në atë sallë është vrarë debati parlamentar. Është një sallë që nga viti në vit është mbushur me kriminal që nuk kanë folur asnjëherë në parlament. Nga viti në vit, edhe në qoftë se ka pasur një mundësi për të folur apo është kërcuar një drejtë e opozitës, janë gjetur truke të tjera për të mos ta lënë të flasë, derisa kemi mbritur në këtë ditë ku thjesht haptazi dhe pa asnjë lloj interpretimi, ku nuk ka vend për një interpretim, të shkelen jo thjesht të drejtat e opozitës, por i vetmi element që mund të kontrollojë këtë qeveri në këtë situatë në të cilën jemi. Komisionet parlamentare, fjala vjen, është neni 73 i kushtetutës, i cili e detyron seancën, e detyron kuvendin që pasi nëse janë mbledhur një numër i caktuar firma deputetësh të ngrejë menjëherë me detyrim një komision parlamentar për të hetuar veprimtaritë e qeverisë. A ka për të hetuar, sigurisht që ka për të hetuar, në një kohë kur dita ditës po kemi provat që edhe SPAK-u i shumë pritur i pikuari nga qielli, në fakt për i përgjigjet kurrë të Edi Ramës,
po përpiqet të heq nga të hap rrugën duke i hequr, po themi, ferat, pengesat, si personat jo komod në krah të tij, bashkëpunëtorët e tij më të afërt apo drejtuesit e opozitës. Në këtë situatë bëhet edhe më imediate ngritja e komisioneve hetimore, rikthimi i mekanizmit të kontrollit parlamentar kundrejt qeverisë. Kemi një situatë, shembulli i fundit i arrogancës dhe i paligjshmërisë, do të thoja, dhe për më tepër i bashkëpunimit të spakut me regji të këtë kryeministit me qeverinë. Ilir Beqa është marrë i pandehur për problemin e koncesioneve në i shumë përfolur Ilir Beqa, për problemin e koncesioneve në shëndetësi, ndërkohë njëkohësisht kryeministri e merr dhe vendos krye negociatorin me Bashkimin Evropian. Domethënë sot e mbrapa është Ilir Beqa ai që do të na tregojë rrugën se si shkohet në Evropë. Kështu që mendoj që sot më shumë se kur opozita ka duhet të jetë në këto niveli në cilin ndodhet, në cilat ndodhet, duke bërë veprime që sigurisht nuk do të preferonte asnjë prej kolegëve që janë në parlament, por që janë të domosdoshme për të mbrojtur lirinë dhe demokracinë në këtë vend. Zoti Strazimiri, ashtu sikundër ka nga opinion bërësit apo njerëzit me ndikim në opinionin publik nga ata që i mbështesin veprimet e opozitës, qoftë edhe dhunën në kuvent, ka dhe nga ata që e kanë dënuar atë, madje janë treguar shumë të zellshëm. Ama dua të kujtoj që nga viti 2009 e deri në 2013 kur Partia Socialiste erdhi në pushtet, pra mori qeverin, kujtojmë që ka pasur një grevurie të deputetëve socialist, një bllokim shumë të gjatë të kuvendit, kujtojmë sherrë edhe me karrige përsëri nga kolegët tuaj socialist, por nuk ka ndërhyr Garda e Republikës, nuk janë bër le të themi procese gjyqësore sikundër është hapur këy fundit në SPAK ndaj dy deputetëve Sina dhe Nalbati për sherrin. Pra ka pasur një lloj tolerance. Jo, nuk është çështje tolerance, kur situata nuk ka qenë e tillë. Ka pasur momente tensioni, si shpjegohet që socialistët në 2009 deri në 2013 i jepnin vetes të drejtë të bënin gjithçka në sallën e parlamentit dhe tani ja ku jemi me rastin tuaj dhe ndërhyn më njëherë Garda e Republikës. Është Partia e Shtetit. Zonja Njuma, kjo është Partia e Shtetit. Tret Gardën Republikës fut personat armatosur në sallën e seancave plenare, që në fakt është një tempull i shenjtë, askush nuk mund të futet atje armatosur. Askush nuk mund të futet atje përveç deputetëve apo personave që janë thirrur të japin llogari përpara deputetëve. Por më shumë se kaj, gotohem seancë në sallën e seancave plenare, që është konsideruar si një skenë krye për shkak se janë lëvizur nga vendi disa karrige. Në atë sallë seancash është praktikisht vrarë një deputet Azem Ajdari në shtator vitit 97 dhe në fakt nuk ka hyrë brenda me aq urgjencë prokuroria e kohës. Sot konsiderohet skenë krimi dhe vjen SPAK-u, lëviz SPAK-u nga vendi me gjithë BKH-n dhe me gjithë policinë, përveç gardës që ishte prezente si shtatë ju, që të izoloj skenën e krimit. Përveç se është groteske, janë tiparet absolute të një regjimi që në fakt është në grahmat e ditë fundit, sepse të vuna në këtë mënyrë, keq përdorimin këtë mënyrë organeve që në fakt do të duhet ishin të pavarura, apo që do të ishte dashur të ruanin një fasad pavarësie, po keq përdoren në këtë mënyrë, është dhe e paligjshme. Ka një vendim të gjykatës lartë, zonja Njuma, të vitit 2015. Në fakt ka qenë, është një precedent, ajo që ka ndodhur me ju, pra shumë vite më parë, kur ju ishi deputet, të përshirë Arben Doka, Pjerin Dreu, Partia Demokratike është ankuar në prokurori dhe a më lejoni ta citoj se në fakt unë e kam gjetur se çfarë ka thënë dhe si është shprehur gjykata e lartë lidhur me këtë rast. Ka arritur në përfundimin, citoj, përdorimi i fjalëve dhe shprehjeve fyese si dhe kryerja e veprimeve të tjera faktike atë dhunshme nga ana e deputetëve, të cilat cënojnë veprimtarinë normale dhe autoritetin e kuvendit, personin dhe dinjitetin e deputetit, të kryera gjatë veprimtarive parlamentare dhe ose brenda ambienteve të kuvendit ose aty ku ai ushtron veprimtarinë e tij, përbëjnë te kalime të lirisë parlamentare, shkile të cilat gjykohen dhe ndëshkohen nga vetë kuvendi. Pra, më duket e tepërt ose jo mua, por në përgjithësi nisur nga kjo që ka thënë gjykata e lartë, ndërhyrja e SPAK-ut në këtë rast, apo jo? Jo, ka thënë më shumë se kaq, zonja Njuma, kjo është koment. Atëherë po ju lejoj të na e kujtoni çfarë ka thënë. Ka thënë më shumë se kaq. E ka konsideruar mbledhjen e byrosë së kuvendit dhe masat që merren ndaj deputetëve që kanë shkelur nenin 63 në secilën prej pikave apo gërmave të tij, konsiderohet e barazveshme me një dënim penal.
në paragrafin tjetër, duke përdorë edhe latinizma, Ardian Varani shkruan se duke qenë se janë dënuar një nga byroja e kuvendit, nuk mund të dënohen penalisht. Dhe thot fjalë për fjalë, çështja penale nuk ekziston dhe as nuk do të duhet të ishte hapur, për shkak se në sistemin ton penal nuk mund të dënohesh dy herë për të njëjtën vepër penale. Më lejoni të kujtoj që incidenti atë ditë ka nisur për shkak se unë denoncova faktin që ka 19 deputet kriminal të dënuar për krime të rënda, për prostitucion dhe krim të organizuar në kuvendin e Shqipërisë që të gjithë të përzgjedhur me dorë nga Edi Rama dhe të futur në parlament, dhe kjo u konsiderua nga byroja e atëhershme e kuvendit bunë verbale. Atë ditë, dy deputetet agresor sulmues janë dënuar me 10 ditë përjashtim, por jam dënuar dhe unë. Unë jam dënuar për dhunë verbale. Kjo që standardi i kësaj majorante, standardi i kësaj partije 80 ca vjeçare që nuk po jondahet shqiptarëve, është po ky që ka qenë. Është paftyrësia, është në përkëmbja e ligjit, edhe e ligjeve që bëjnë vetë. Dhe sigurisht vjen një moment kur zhullumi trashet ai shumë sa që nuk ka më hapësirë dhe nuk të mbrojnë dot as ligjet që ke bërë vetë, nuk të mbrojnë dot as institucionet që ke ngritur vetë, vetë e vetme pa ndihmën e opozitës dhe pa konsensusin e askujt tjetër. Kështu që kalon në të tilla situata ku edhe gërma e kushtetutës të pengon të drejtosh. Prandaj ju them që nuk ka më hapësirë tjetër për opozitën, deputetët e opozitës më në fund po kryejnë detyrën e tyre, po luftojnë me trup në parlament për të mbajtur hapësirat opozitare që ky vend të vazhdojë të quhet qoftë teorikisht demokraci. Mendoj që janë po bëjnë atë që duhet, mendoj që është e pamjaftueshme që t'u lëmë në dorë vetëm deputetëve të Partisë Demokratike dhe të opozitës të luftojnë për ne, ne të gjithë bashkë duhet të shohim për lirinë dhe drejtat tona. Bojkoti i parlamentit nuk është në agjendën e opozitës. Ju thoni që të gjithë të ngrihen për të drejtat e opozitës. Nuk është sekret tani që në fakt Partia Demokratike po përgatitet për protesta në gjithë vendin. Nuk thash që të ngrihen për të drejtat e opozitës, thash të kundërt. Opozita po lufton për të drejtat tona, duhet ngrihemi për të drejtat tona. Vetëm deputetët e opozitës në parlament janë të pamjaftueshëm qoftë në betejë trup me trup në atë kuvend. Sigurisht që Partia Demokratike brenda me strukturat e saj ka nisur një analizë tashmë për situatën në të cilën ndodhemi, elementët kriminogjen që po shtohen dita ditës, i shtohen qeverisë në fakt, si në rastin e korrupsionit, si në rastin e keq përdorimit të organeve drejtësisë, atyre që ata që i ngritën pikërisht që pushtetit kishte frikë për tyre të mos vihte kaq sapo vjen dhe kaq brutalisht sapo vjen, nuk po e kryejnë dot detyrën e tyre, atëherë kemi vetëm një rrugë, të çohemi të gjithë bashkë si shoqëri dhe t'u dalim për zot të drejtave tona. Nuk është një betejë tek për tek midis PS-s dhe PD-s, as midis Sali Berishës dhe Edi Ramës, po luhen të drejtat tona, po luhet buka e fëmijëve të këtij vendi, po luhet ekonomia, mirëqenia, po luhen liritë të drejtat tona. Në parlament praktikisht sot çfarë ka? Ka një betejë midis një pale që po lufton trup me trup dhe thot mos më prek kushtetutën. Ka një palë tjetër e cila ka për detyrë të mbrojë kushtetutën, por në fakt thot mos më prek karriget. Dhe për këtë është e gatshme të sjell gardën, të sjell policin, të sjell ushtrin, të lëvizë spakun, BKH-n dhe çdo gjë tjetër që ka në dorë ndër organet represive, sepse ato nuk janë më ligjzbatuese të këtij vendi. Zoti Strazimiri, ka një palë tjetër që nuk po bëhet palë, madje po ju bën thirrje që të ndaloni dhunën dhe madje nuk po vjen as nëpër seanca, siç ishte rasti i seancës së fundit. Dhe kam fjalën për deputetët e Lulzim Bashës. Gjithsesi, edhe ata janë pjesë e opozitës. Jo, nuk janë më, për fat keq nuk janë më. Ata qartësisht janë vënë në shërbim të Edi Ramës, në momentin kur shkelet kushtetuta e drejta themelore opozitës për të ngritur një komision parlamentar, ata mendojnë se mund të diskutojnë për buxhetin. Të thonë 2-3 fjalë retorike, buxheti do të miratohet, ata do të marrin secili llok më të tyre siç po e nxjerr në fakt media dhe tani që thërrimet e pushtetit ju kalojnë dhe atyre, ata po bëjnë rolin e kalit të Trojës dhe stërkëmçave të opozitës, po është jashtë kohe, është një as kjo nuk e shpëton dot Edi Ramën. Në të gjithë të konstelacion që ju thoni, do të doja të jepja një mendim të fundit edhe për situatën dhe për atë se si e shoh unë se si e mendojnë njerëzit. Duken njerëz zakonisht fuqishëm, duken të paprekshëm. Kanë në krah këtë, kanë në krah këtë, kanë në dorë spakun, kanë në dorë policinë, kanë shumë para, kanë mafian, kanë krimin organizuar, kanë shtetin.
I kanë marrë dhe vullën opozitës, kanë vënë në fundër edhe vullën e opozitës të linë e tjere tjere me ratë, duken të pafthyeshëm. Çdo regjim duket i pafthyeshëm deri në 5 minuta përpara se të bjerë. E kemi provuar një herë në 90-ën, 91-ën, është e njëjta situatë. Bile është më kollaj se atëherë. Në qoftë se ngrihemi të gjithë në këmbë, e realizojmë shumë shpejt. Zoj Strazimiri, BBC-a publikoi dje një shkrim për çështjen e financimit rus të Partisë Demokratike në ndrejtimin e Zotit Basha. A është kjo një histori që duhet qartësuar? A është sqaruar si duhet? I ka marrë përgjigjet? Nuk është sqaruar si duhet, përsa kohë ju thoni financimi Partisë Demokratike nga Rusia. Partia Demokratike. Ma dje shkrimi citonte shërbimet e inteligjencës amerikane. Është një partia dhe, po, sigurisht BBC-a, shërbimet e inteligjencës amerikane mund të thonë, sepse në fakt ashtu duket. Ti dhe unë e dim historinë dhe nuk mund të bijem në gabimet tjela. Partia Demokratike është par excellence, partia antisovjetike, partia anti-Putin. Akoma sot ne vazhdojmë të bëjmë betejë me klyshët e Putinit dhe të Stalinit që i kemi përballë, për fat keq 80 vjet rresht nuk u shuajt ajo farë, kështu që i pëtuash i Partia Demokratike, është aleate e Putinit dhe ka marrë fonde nga Putini, këtë asnjë demokrat nuk ka pranon. Se çka bërë Lulzim Basha, se ku i ka gjetur parat, se çfarë rrugësh zgjodhi për t'i çuar në mënyrë tizare në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kjo është çështje tjetër. Prandaj them që duhet, do të duhet të vazhdonte të hetojë çështja deri në fund, veçanërisht pas kësaj pas këtij investigimi nga një media besoj më serioz janë në Globe sot për sot, siç është BBC-a dhe më të interesuar për këtë janë demokratët. Ata nuk mund ta mbajnë dot këtë hije mbi kokë. Është e çuditshme, është e çuditshme që SPAK-u, ai pikuari nga qielli, nuk po reagon kryesisht as për raportin e shërbimeve sekrete amerikane që thotë një gjë me atë që tha BBC-a dhe aq më tepër për investigimin e fundit që ka bërë BBC-a në çdo vend të botës do të kishte ndodhur përmet. Në çdo vend të botës dikush do të kishte lënë vendin, dikush do të kishte kërkuar falje, të tjerë do të ishin zhdukur në hije duke përpjekur të dalin jashtë vëmendjes. Në Shqipëri kjo nuk ndodh, është kthyer në normalitet. E vetmja gjë, të vetmit që janë të shqetësuar për këtë situatë duket se janë demokratët. Siç u thash dhe një herë, akuzat të pabaza për shkak të një individi papërgjeshëm, demokratët dhe Partia Demokratike nuk mund të mbajnë dikoh. Kërkojmë dhe vazhdojmë, do të vazhdojmë të kërkojmë daljen, nxjerrjen e së vërtetës deri në fund dhe individi që ka abuzuar këtë mënyrë duhet të dalë për para drejtësisë. Keni një koment për distancimin që ka bërë sot kryeministri Rama se ai drejton SPAK-un? Nuk e di, nuk e kam dëgjuar, po supozoj që ka thënë që SPAK-u është i pavarur. Po, është distancuar, pra, me pak fjalë. Po, sigurisht. Tashti këtë asaj vetë, sigurisht dhe i vetë nuk e beson, është, e kuptoni se në çfarë halli është, gjua shkon atje ku vëmë zëmbi. Ka të drejtë, kur i ka shkuar gjysma i qeverisë në SPAK, janë arrestuar ish bashkiak, deri diku ka të drejtë kryeministri? Nuk ka në asnjë sekond të drejtë, zonja Njoma. Zullumet e kësaj qeverie kanë të gjithë emrin Edi Rama. Janë të pa numërta dhe për se cilin për një pjesë të vogël për zullumeve ka shkuar cili do në burg përveç ati që është zullumqari Edi Rama. Kështu që nuk ka asnjë të drejtë, në qoftë se bëjmë një analizë të luftës kundër korrupsionit që paska bërë SPAK-u deri tani, në këtë vend korrupsionin e bëjnë zëvendësat, nuk e bëjnë titullarët. E bëjnë zëvendës kryeministrat, e bëjnë zëvendës ministrat, e bëjnë kryetarët e bashkive fare periferike të Shqipërisë. Nuk e bën Edi Rama, i cili firmos fët, si thot edhe vetë, cili do ka faj vetëm Edi Rama, jo. SPAK-u deri tani ka shërbyer për të hequr ca siklete, siç u thash Edi Ramës, ndër bashkëpunëtorët e tij për ta lehtësuar, mbyllin ca çështje shpejt dhe u gjet dhe fajtori. Ta vrasin vazhdimisht me Çeun, Enveri nuk di gjë. Dhe sigurisht ajo që është më e patolerueshmja është sulmi frontal kundër opozitës në mënyrë të padrejtë me procese të montuara. Dhe për më tepër në individin e Sali Berishës, pse e them, jo vetëm thjesht sepse është kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i opozitës shqiptare, por është personi që par excellence ka denoncuar çdo aferë korruptive në këtë vend dhe i ka 100% të vërteta. Të sulmosh sot Sali Berishën, duke akuzuar për më tepër si i korruptuar, është ndihma më e madhe që i jep korrupsionit qeveritar, është goditja më e madhe që i jep luftës kundër korrupsionit në këtë vend. Kështu që nga kjo pikpamje, Edi Rama dhe SPAK-u janë e njëjta gjë.
Unë e kam thënë që ditën e parë, ku këta guxuan të montojnë këtë çështje kundër Sadi Berishës, që për fat të keq, përveç qeverisë së shtuar dhe një element tjetër kriminogjen që e pengon këtë shoqëri të luftojë korrupsionin. Ai është fakti. Nuk ju bën përshtypje fakti që më njëherë pas dosjes Partizani dhe përfshirjes në të zotit Berisha, njerëzit më të rëndësishëm të SPAK-ut bashkë me zotin Dumani fluturuan drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sot janë kthyer dhe kanë ardhur me një mbështetje të plot nga Shtetet e Bashkuara. Askush nuk është mbi ligjin, ka qenë mesazhi që ata kanë përcjell. Po, as SPAK-u. Nga pikpamja e tempizmit, tjeni të bindur që këto janë vizita që planifikohen muaj më parë, nuk është më bëjt diçka të shtunën të thrasë të fanën të vishë atje, kështë bindur që nuk është këshu, por gjithësësi edhe si kur ishte, e drejta është e drejt, e drejta është ajo që është pavarësisht nëse je i fuqishëm apo je i pafuqishëm. Lumë ata që janë në krahët të drejtës, pavarësisht se çfarë kosto e paguajnë. E drejta triumfon gjithmonë. Ju kuptoj. Zoti Strazimiri, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit ju. Dhe rrëtë e shukues, edicionin qëndrori lajmeve përfundon këtu, ju falenderoj që na.